Është kështu. Leonard. Ça do thot maçallunga? Maçallunga, valla sefte jam tu ni, s'e di. Maçallung. S'e di. As unë s'e di. S'e kam ide. Noela maçallunga. Maçallung. Maçallung është një fjalë popullore, përndryshe me thonë kantonar që se s'mund me njoftë shumë kushi, kur del në i gogël këtu farë si... Akne. Exact. Si del diçka këtu si gogël, si rrumullak, apo del dora dikun, ka dal një maçallung. Okej. Ti nuk guxon të flasësh, as ti, as ti, as ti. As ti. Kaloja mikrofonin Hedit. Hedi, ç'do thot abazhur? Abazhur nuk e kuptoj. Abazhur. Ti ki bli abazhura më doket dje. Mikrofonin. Abazhur. Tash nuk po kuptoj se ka shumë mënyra. Ka çka? A. Jo mbulesë, jo. Qetësi. Jo, nuk është mbulesë. Abazhur... Ej, Teut, je para kamerave. Do me thonë, abazhur, kur një sen skuqet shumë. Bravo, aty je, ha? Një sen si skuqet shumë, pjeket shumë, po. na i thojmë i shkuq ish bo bazhur. E çka është abazhura tash? Po tash abazhur. Tash. Nuk e din. Jo. I sekond. Teut, ça është lusteri? Kush? Lusteri.